Mirë, do të ecim më tej, do të ndalemi tani në Vlorë, është gazetarja jonë atje Afrovita Hysaj dhe do të flasim pikërisht për hyrjet-daljet përmes sportit të Vlorës. Afrovita, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Cilat janë të dhënat kryesore për muajin qershor dhe korrik dhe me sa linja dhe çfarë intervalesh bëhet lëvizja? Atëherë, një informacion të përgjithshëm sa i takon funksionimit të portit të Vlorës, është një port që funksionon vetëm në linjën e Brindisit, pra me pasagjer, me udhëtar apo me mjete drejt Italisë, drejt jugut të Italisë, që është porti i Brindisit. Gjatë muajve të dimrit, sigurisht në këtë port funksionon vetëm një traget, ndërsa me shtimin e fluksit gjatë muajve të verës, shtohet numri i tragetëve duke shkuar në dy apo edhe traget. Megjithatë, për momentin dhe për kohën që flasim, kanë qenë në funksion për gjatë muajit korrik. Të paktën, kanë qenë në funksion vetëm dy tragete, nuk është parë e nevojshme për vendosje në funksion të tragetit të tretë, po të kësaj linje. Ndërkohë që sa i takon pra gjithë punës në portin e Vlorës, ishtë duke punuar dhe punohet pra gjerë në cilët vinë nga qyteti i Brindisit. Linja me Italinë sigurisht ndryshon. Është kjo në varësie të sezonit veror dhe numrat dhe shifrat. Në fakt për këtë sezon veror, sigurisht që vjen në rritje nëse i krahasojmë pak të muajin korrik, nëse i krahasojmë me muajin qershor apo edhe me muajin e mëhershëm, ndërsa duke se në fakt krahasimisht me një vit më parë nuk ka diferenca të mëdha. Të paktën sipas disa shifrave që i kemi marrë vetëm para pak minutash pra në shefit të përpunimit të pasagjerëve, zotit Festim Skëndaj, numrat e hyrjes dhe të daljeve për muajin korrik janë për vitin 2024 janë dalje 9800 persona, ndërkohë që në vitin 2023 kanë qënë 9600 persona, pra këtë vit ka 200 persona dalje më shumë se sa viti i kaluar. Ndërkohë që sa i takon hyrjeve 2024, në total të 2024-s numërohen rreth 19571 pasagjer, ndërsa në 2023-shin për të njëjtën periudhë numërohen 18801 pasagjer, pra me plus 770 pasagjer. Janë shifra në fakt dhe janë shtesa të cilat lëvizin, në qoftë se për muajin korrik ka një rritje të pasagjerëve në krahasimisht në vitin 2023. Ka një ulje të automjeteve nëse krahasojmë me 2023-shën. Pra, në totalin e analizës të portit të Vlorës, viti 2024 dhe korrikut, faktën e 2024-s është të gati i njëjtë me korrikut e vitit 2023. Sa i takon në nisjes së kushtit, sipas agjensive turistike, janë bërë prenotime me një numër të lartë të turistëve, të cilët vinë kryesisht nga Italia apo edhe nga shtetet e tjera që zgjedhin të përdorin si pikë kalimi dhe pikë kufitare pikërisht Brindisi për t'u drejtuar Shqipërisë. Ka një numër të lartë të prenotimeve, jo vetëm për kushtin, por gjithashtu edhe për muajin shtator. Dhe sipas tur operatorëve, është pikërisht ky rezervim i cili vijon për muajin shtator, ai që mund të bëjë diferencën sa i takon sezonit turistik. Megjithatë, për të shifrave nëse i krahasojmë vitin e kaluar që janë gati të barabarta, sërish mbetemi jashtë pritshmërive që turizmi kishte edhe vetë porti Vlorës kishte parashikuar për këtë vit. Ishte parashikuar që fluksit ishte më i lartë, megjithatë shifrat janë këto të cilat flasim. Ata që përdorin, sikurse thash, portin e Vlorës janë kryesisht shtetasit italian, apo edhe turistë të tjerë, si kurse pak më parë ne kemi takuar turistë ardhë nga Argentina, të cilët kanë kaluar pikërisht nëpërmjet portit të Vlorës, dhe zgjedhin pra dhe vjen me destinacion në Shqipërinë dhe kryesisht për të vizituar qytetin e Vlorës. Pra, puna e portit në një farë mënyrë ka mbetur e njëjtë me atë të vitit të kaluar, megjithatë ka pasur ndryshime, jo vetëm për shkak të lëvizshmërisë së numrit të fluksit të turistëve, por edhe për shkak të ndryshimeve në infrastrukturë që ky port ka pasur. Në një pjesë e mirë e turistëve nuk e zgjedhin portin e Vlorës, pikërisht për shkak të asaj që në fakt është shuajtur ngushtimi i hapësirës së portit dhe zhvendosja më pas e portit të Vlorës dhe zgjedhin të udhtojnë drejt me linjën e Durrësit. E qartë. Megjithatë, me shifrat jemi të kënaqur në faktën sa i takon korrikut, por edhe sa i takon pritshmëritë për kushtin. E qartë. Mirë, Afrovita, faleminderit për të gjitha këto informacione që ndave me ne.